Plani rregullues për lagjen Kalabria në kryeqytet kanë gjallur reagimin e PDK-s në Prishtinë. Sipas kësaj partie, plani propozuar nga kryetari Përparim Rama synim ka tjetërsimin e pronës publike dhe ndërtimet e larta. PDK pretendon se me planin e propozuar mbi 15 hektar të pronës publike në këtë lagje po vije në shërbim të disa kompanive të ndërtimit. Në të dyja rastet, në padosin dje në Kalabrisët, Përparim Rama po tregon që është shëndruar në një zyre projektuese që nuk e shet pronën publike si hapësirë për qytetar, por si tokë për ndërtim. Për planin foli edhe deputetja Eliza Hoxha, e cila tha se fokusi i Ramës është në hapësirën publike. Kryetari Rama në emër të banorëve dhe gjoja rritjes së koeficientit të tyre ka shfrytzuar këtë moment që të gjitha pronat publike që kanë qenë të paravara për shërbime dhe për zhvillim në të mirën publike, t'i kthej në zona për shërbime të përzira në interes të ndërtuesve dhe grupeve të vogla të interesit. PDK në Prishtinë u ka bërë thirrje të gjithë asambleisteve pa dallime partijake që të ndikojnë në përmirësimin e këtij plani. Ndërkohë me një komunikat reagoi Komuna e Prishtinës, e cila rikujton se plani rregullues për lagjen Kalabria ka kaluar nëpër të gjitha procedurat e parapara ligjore. Aty shkruan se plani parashë rritjen e vlerës së ndërtimit në pronën komunale dhe kjo është bërë në mënyrë transparente dhe ligjore. Komuna sqaron se qëllimi i ngritjes së kësaj vlere të ndërtimit është që investitorët që shprehin interes për investim në këtë pronë komunale të kushtëzohen me ndërtimin e unazës së kryeqytetit dhe fshatit olimpik. Komuna siguron se miratimi i këtij plani rregullues nuk do ta dëmtojë pronën publike.